Në zazën 49, njësia bashkjake nëmër 5, na bëjnë me di se prej më shumë se 2 orësh, grupi numërimit Partisë Demokratike vazhdon të blokoj procesin e numërimit të votave për kryetar bashkije, dhe pse prej 2 orësh kutit që ndrojnë të ngatshme për të numëruar mbi tavolinat e numërimit. Kjo që po ndodh është absolutisht e pa justifikushme. Por fakti edhe më i rëndë është mënyra se si po sillet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në këto momente. Bllokimi i procesit të numërimit në njësinë 5 nga ana e numëruesve të Partisë Demokratike nuk vjen për arsye teknike, por për arsye thellësisht politike. Të gjithë jemi dëshmitar të arsyeve nga më absurdet që po përdoren nga përfaqësuesit dhe numëruesit e Partisë Demokratike në njësinë 5, vetëm e vetëm për të bllokuar numërimin e votave në një tjetër njësi, ku rezultati është thellësisht në favor të kryetarit bashkisë Edi Ramës. I bëjmë thirrje Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të ndërmarrë të njëjtin veprim me numëruesit e Partisë Demokratike në njësi numër 5, njësoj siç bëri me numëruesit në njësinë 10.